Para se të filloj me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni sipërziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Kjo grua lau fytyrën 5 ditë rresht me uthull molle dhe u befasua me atë që i ndodhi. Uthulla e mollës është një produkt i rëndësishëm që ka gjetur përdorime të shumta vite më parë dhe jo vetëm në kuzhinë, por edhe në estetik. Ajo është një burim i vërtet i vlerave të shëndetshme, është e pasur me potasium, kalcium, vitaminën A, B1, B2, B6, C dhe E, magnez, beta-karoten, sodium dhe antioksidant, kur ndër më kryesore duhet të përmendet pektina. Në këtë video do ju tregojmë se cilat do të jenë efektet pozitive në lëkurën e fytyrës suaj nëse do ta lani atë për 5 ditë me radhë, me uthull molle. Uthulla e mollës është shumë e pasur me përbërës alfa-hidrozik, që pastrojnë lëkurën nga qelizat e vdekura dhe përmirësojnë qarkullimin e gjakut në pjesët e ndryshme të saj. Mbron gjithashtu fytyrën nga veprimi i agjentëve të jashtëm, që janë ndryshimet klimaterike, ekspozimi i tepërt në diell, produktet e bukurisë me përmbajtje kimike dhe mbi të gjitha rregullojnë vlerat normale të pH-it të lëkurës, acidit malik të uthullës së mollës që ka veti antibakteriale, antivirale, antimykotike, lufton infeksione dhe eliminon toksinat. Trajtimi duhet të bëhet për 5 ditë me radhë para se të bini për të fjetur. Ju nevojiten 2 lugje dhe uthull molle organike dhe një tampon pambuku. Njohni tamponin me uthull molle dhe kaloni në të gjithë sipërfaqen e fytyrës. E lini të veprojë gjatë gjithë natës dhe të nesërmen e lani siç bëni zakonisht. Do të vini re ndryshimet e para brenda një jave. Ky trajtim lufton aknet, heq pikat e zeza dhe njollat kafe. Çliron lëkurën nga toksinat, rregullon pH-in e saj dhe redukton rrullat dhe poret e hapura të saj, duke ofruar një zgjidhje më të mirë për shëndetin e lëkurës. Është e përdorur në lashtësi si një zgjidhje mjaft e mirë për shëndetin tuaj. Nuk do të egzagjerojmë as pak nëse do ta quajmë këtë lëng magjik të mirë për shëndetin dhe për mirëqenien. Nëse mendoni se uthulla e mollës ka vendin në kuzhinë, diku pranë kripës dhe vajit të ullirit, jeni duke bërë një gabim me të vërtetë të madh. E pasur me kalcium, magnez, potas, fluor, fosfor, vitaminën A, B1, B2, B6, C dhe E, acid cetik, pektin, beta-karotene të tjera, ky produkt pa diskutim është një depo e vlerave ushqyese që duhet të përdoret erpashere në dobi të shëndetit tuaj. Në këtë video do ju tregojmë disa rituale bukurie me uthull molle që mund të kthehen plotësisht në dobi të trupit dhe fytyrës suaj. Trajtoni këmbët me uthull molle. Shtoni në një enë disa lugje dhe uthull molle sipas dëshirës dhe zhysni këmbët për disa minuta. Ja cilat janë përfitimet që do të merrni. Luftoni mykun e këmbës dhe thonjtë të zhveshur, eliminoni lythat e këmbës, qetësoni kruajtjet e këmbëve dhe neutralizoni erën e keqe të tyre. Kruajtjet në këmbë shkaktohen si pasojë e çrregullimit të pH-it të lëkurës së saj ose si pasojë e rritjes së bakterieve të kësaj pjese të trupit. Ndiqni praktikën e mësipërme dhe do të shpëtoni nga ky problem. Praktikë shumë efektive edhe për të eliminuar erën e keqe të këmbëve, kruajtjet si pasojë e përdorimit të këpucëve jo komode, materialeve të papërshtatshme dhe djersitjes së tepërt. Lani flokun me uthull molle. Të kujdesesh për flokët në ditët e sotme është shumë e thjeshtë sa më parë, dhe kjo falë shumëllojshmërisë së produkteve që gjeni në treg. Propozohet një trajtim shumë interesant që do të ndryshojë një herë për gjithmonë gjendjen e flokut tuaj. Duhet thjesht të laheni 2 herë në javë me uthull. Ky produkt është një aleat i shëndetshëm të kujdesit për flokët. Njihuni me disa përfitimet e saj nëse lani flokun me uthull molle. Do të balanconi nivelin e pH-it të flokut dhe skalpit të kokës. Do të luftoni zbokthin. Uthulla e mollës ka veti të forta antibakteriale, antimykotike. Lufton bakteriet që shkaktojnë zbokth, kruajtje, madje edhe probleme me skalpin e kokës. Hidraton shëndetin e lëkurës. Uthulla e mollës është hidratuesi më i mirë natyral që mund të përdoret për flokun tuaj. Mjafton një aplikim i thjeshtë i saj në lëkurën tuaj dhe do të sjellë gjithashtu lehtësime të shumëpritura. Lani fytyrën me uthull molle. Larja e fytyrës me uthullën e mollës është ndër trajtimet e bukurisë më të lehta që ekziston dhe ndër më të mirat në llojin e saj. Uthulla e mollës është shumë e pasur me përbërës alfa-hidrozik që pastrojnë lëkurën nga qelizat e vdekura dhe përmirësojnë qarkullimin e gjakut në pjesët të ndryshme të saj.
Mbron gjithashtu fytyrën tuaj nga veprimi i agjentëve të jashtëm që janë ndryshimet klimaterike, ekspozimi i tepërt në diell, produktet e bukurisë me përmbajtje kimike dhe mbi të gjitha rregullon vlerat normale të pahashit të lëkurës. Ju nevojiten vetëm 2 lugë gjedhe uthull organike dhe një tampon pambuku. Njomni tamponin me uthull molle dhe kaloni në të gjithë sipërfaqen e fytyrës. E lini të veprojë gjatë gjithë natës dhe të nesërmen lajeni siç bëni zakonisht. Do të vini re ndryshimet e para brenda një jave. Ky trajtim lufton aknet, heq pikat e zeza dhe njollat kafe. Çelmon lëkurën nga toksinat, rregullon pahashin e saj dhe redukton rrullat dhe poret të hapura, duke sjellë gjithashtu edhe shumë përfitime në shëndetin tuaj. Uthulla e mollës është një produkt biologjik që ofron benefite interesante për lëkurën. Falë përmbajtjes së saj të acideve dhe disa antioksidantëve, është ideale për të eliminuar njollat dhe puçrat. Ka shumë përdorime edhe në kuzhinë, por mund të shërbejë edhe si një produkt i shkëlqyer në bukuri, për shembull për të larë edhe fytyrën. Në vitet e fundit uthulla ka marrë shumë fan pasi shumë yje e kanë definuar si sekretin e tyre për të qenë gjithmonë rezatuese. Veç të tjerash, është një produkt që mund të ketë gjithmonë edhe pas anën ekonomike dhe gjendet lehtë në treg. Ajo lufton sebumin e tepërt. Acidet organike që gjenden te uthulla e mollës reagojnë duke rregulluar pahashin e lëkurës, duke reduktuar prodhimin e tepërt të sebumit. Këto substanca kanë efekte të fuqishme vepruese në lëkurë që reduktojnë shkëlqimin dhe papastërtitë e saj. Ajo redukton edhe aknet. Larja e fytyrës me uthull molle lejon largimin e toksinave që qëndrojnë tek poret. Për pasojë, aplikimi i rregullt i saj është një zgjidhje alternative kundër pikave të zeza dhe puçrave. Zbeh njollat e moshës. Uthulla e mollës përmban përbërës alfa-hidrokside dhe AHA, në gjendje të rregullojnë qelizat e vdekura që shkaktojnë shfaqjen e njollave të moshës. Pasi absorbohen nga lëkura e fytyrës, aktivizojnë qarkullimin dhe procesin e rigjenerimit të qelizave. Uthulla e mollës është një zgjidhje shumë e mirë kundër djegjeve nga dielli. Larja e fytyrës me uthullën e mollës zvogëlon agresivitetin e shkaktuar nga dielli dhe acarimet në plazh ose edhe nga gërvishtjet. Falë vetive antioksiduese dhe antiinflamatore, përdorimi i saj drejt për drejt redukton djegje dhe shpeshtëson procesin e shërimit të lëkurës. Uthulla e mollës vepron si një tonik. Një tjetër motiv interesant për të larë fytyrën me uthull molle është se ajo shërben si alternativë ndaj tonikut. Absorbimi i acidit acetik dhe alfa-hidroksid të saj mbyll poret dhe tonifikon indet duke shmangur vajrat e lëkurës dhe rrullat e hershme. Parandalon edhe infeksionet. Komponentet antimikotik dhe antibakterial që qëndrojnë te uthulla e mollës mbajnë larg edhe agjentët infektiv. Është gjithashtu e përshtatshme për lëkurën e ndjeshme dhe ka efekte qetësuese që zvogëlojnë alergjitë. Por si të lajmë fytyrën me uthull molle? Procesi nuk është i vështirë. Duhet vetëm të keni uthull të pastër, 100% të papërpunuar dhe filtruar. Uthulla e papërpunuar dhe pafiltruar përmban enzima natyrale, pektin dhe oligoelement thelbësor për mbrojtjen e lëkurës. Është e përshtatshme në kuzhinë, por edhe aplikuar në vende të caktuara në preparate mjekësore. Përbërësit që u duhen janë 5 lugë gjedhe uthull organike, 1 gotë me ujë të ftohtë dhe përgatitja bëhet në këtë mënyrë. Shtoni uthullën e mollës në 1 gotë me ujë. Gjithmonë duhet të holloni uthullën e mollës me ujë, pasi acidet e saj janë të forta dhe mund të shkaktojnë irritime të lëkurës nëse aplikohet direkt. Metoda e aplikimit. Në mbrëmje, pasi të keni hequr grimin, lani fytyrën me uthull molle të holluar në ujë. Bëni një masazh të lëkurës derisa ta absorboni dhe të gjithë masën e lini përgjysmore në fytyrë dhe më pas e shplani me ujë të ftohtë. E përsërisni aplikimin për 5 ditë me 2 ditë të ndërprera. Kështu do të merrni edhe përfitimet e saj në dobi të shëndetit tuaj të bukurisë. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mundësojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.